ajo që ka rënë në sy së fundmi është që ti e marr me një lidhje dashurie mes Elionës dhe Klodit, një lidhje që është kontestuar shumë, është folur shumë, është ballafaquar shumë, por ti ishe i saktë në atë që the. Çfarë ndodhi mes tyre? Ka një problem shumë të madh. Neve shqiptarët, nganjëherë kur duam më shumë, është se më kujtojnë këto shprehje, vdeksha unë për ty, ose o zot sa e mirë jemi shtrik. Domethënë kemi ca lloj dashurish goxha të habitshme neve shqiptarët. Kur njerëzit janë të dashuruar, neve fillojmë të ngrim këto tymnajn, o babo undan, o babo ulan, o babo, dhe edhe nuk e di pse duhet jetë e tëra kjo. Çfarë ndodhi? Më në fund, pas Luizit dhe Kiarës, ka një tjetër çift showbizi, që janë të bukur, janë të mirë, janë dashur, i duan të gjithë, kanë aurën pozitive, kanë një fanbase goxha të madh. Mirë po, ndodh që siç ndodh dhe rëndom për herë, dashuria është aq e madhe sa që i zë njerëzit kanë përshtypjen duhet i zëri kjo ndjenja e frikës, nëse personazhet vazhdojnë të jenë bashkë po apo jo. Dhe në këtë rast ka ndodhur po e njëjta gjë. Domethënë, ata të dy jo vetëm që janë shumë mirë, unë i kam miq që dy komunikoj me të dy, pothuajse për ditë, çfarë që duke folur dhe me Elionën, Klodi për momentin kthehet në Itali, janë duke u marrë me Eliona, duke pushuar me familjen Klodi, duke u marrë me kontratën e tij tashmë që ka firmosur, dhe një problem që ka pasur dhe me Instagramin e ka detyruar që ta shtyp. Mirë po njerëzit janë të etur që të shkojnë mëngjes drejt darkë bashkë. Dhe kjo dëshira e madhe për t'i pasur 24 orë nën kontroll, duke harruar që Big Brother ka mbaruar, duke harruar që ata janë jashtë shtëpisë Big Brother dhe kanë dhe jetët e tyre familjare, i ka bërë njerëzit që të spekulojnë edhe të degenerojnë, siç kanë degeneruar për shembull artistë të tjerë, duke bërë përmend këtu Labinote Rexhen, që ka ardhur shumë keq, që degeneron në komente dhe në statuset e tij për të marrë vëmendjen, apo i ish menaxheri i Elionës, i cili hedh thjesht shashka diku edhe del ajo që një budalla hedh një gur në lume, të gjithë neve shkem nga mbrapa. Tashmë me Francesca Muratin, ke ti diçka me të apo ka ajo diçka me ty, se s'po kuptohet? Unë nuk kam absolutisht asnjë gjë. Duhet të kuptohet që unë kam me fenomenin. Për sa kohë unë jam gazetar, unë do të merrem me fenomenin e eskortizmit, do të merrem me fenomenin e influencerave të rreme, do të merrem me duke thënë stop një herë mirë reklamimit falso. Jeta nuk është Instagram, jeta nuk është fasad, jeta nuk është çanta falso që ti më reklamon si 20.000 euroshe. Jeta nuk është makina e të dashurit apo dashnorit që ti ke në Lazarat, siç bëhet fjala për një influencer tjetër që është më shami. Dhe kur vjen puna e reklamon si tënde, duke shtyr kështu vajza të reja të bëjnë të njëjtin që të duan të arrijnë atje ku ti je, duke përdorur edhe mënyra që duke mbase prostituuar, sepse për të arritur aty ku këto vajza pretendojnë që janë, që njëra pretendon që ka bler një apartament 600.000 euro, po ndërkohë Qerani ka 1.300 euro në muaj. Njëra pretendon që ka bler një makinë goxha shtrenjtë Brabus që kushton se sa mijëra lekë, po ndërkohë del që është në pronësi të një djali nga Lazarati. Kështu që ka ca gjëra që njerëzit duhet i dinë. Dhe unë kam me fenomenin, unë se kam me personin. Për sa kohë këto janë personazhe publike dhe mua më transmetojnë të lloj material i cili nuk është i vërtet, detyra ime është që t'i demaskoj. Kështu që patjetër unë gazetarin time investigative të showbizit kam për ta bërë deri në fund, deri ditën time të fundit që do ta bëj këtë punë, do ta bëj me rigorozitet dhe kam për të goditur këto lloj fenomene. Dhe nuk janë vetëm këto, ka dhe goxha të tjera. Unë kam 1 vit e gjysmë që punoj pak a shumë me këto personazhe, kam 1 vit e gjysmë që kam bërë dhe të infiltruarët për të marrë vesh pazaret e tyre, çmimet e tyre të reklamave, story, të postimeve, sa reale janë, sa reale janë, kush janë këto realisht, kam kaq kohë që merrem, dhe tani ka ardhur momenti që kjo fasad të shëmbet dhe të kemi dhe neve në Shqipëri influencere reale, na influencojnë. Thënë këto Elton, a ka shumë influencera që vetë shpallen, vetë quhen të tilla, që ofrojnë të shërbimin e eskortave? Po, ka shumë.
ka shumë një pjesë e tyre kanë dalë nga ky program që unë po e thoja pak më parë që kishte degeneruar, që ishte përputhen, ka pafundësi shumë, realisht. Ka personazhe që kanë i kanë vendosur edhe një çmim vetes dhe çuditërisht, këto kanë të njëjtin çmim, këto bien dakord njëra me tjetrën për të pasur të njëjtën vlerë monetare në shitjen e trupit të tyre. Dhe po t'ju them shifrën s'keni për ta besuar, por realisht 5.000 euro këto i marrin për një natë. Dhe është e tmerrshme dhe kanë të tëra të njëjtin çmim. Thënë këto duke qenë se ti e di që unë merrem pak me aktualitetin, disa prej këtyre eskortave që janë dhe të njohura të famshme, a shkojnë dhe në përburgje? Patjetër. Unë e kam në radar në dhjetor të vitit kaluar, në nëntor, se nuk e më mend të mirë, unë sapo i kisha filluar tërë këtë pjesën e investigimit dhe e kam thënë në radar me Gjilionin, ku kam thënë që është një listë e frikshme që mua më ka në dorë e influencerëve apo personazheve publik, persona publik, të cilët shkojnë në përburgje kundrejt pagesës për të kryer marrëdhënie seksuale. Realisht. Dhe po të them, është një nga domethënë është një personazh që deri dje publiku i erdhi shumë keq për të, për shkak të shitjes së saj në televizion si një vajzë varfër etj. Por ndërkohë në kohë rekord, unë kam përshtypjen ajo duhet të jetë për libër Guinness, sepse ajo ka qenë reç në Peqin dhe në Korçë brenda ditës, në të njëjtën ditë. Domethënë, janë ca personazhe që ne i shikojmë rëndom nëpër televizion, afeksionohemi pas tyre, dhe pastaj ato çuditen pse njerëzit i kthehen kundra pasi marrin vesh të tilla gjëra. Qartë, por ku shndron pas tyre? A ka ndonjë tutor në thonjza? Mund të jetë autor emisionesh apo janë vetë në vetë parë që bëjnë edhe marrëveshje? Ti mos mi vit çikto sepse për këto unë do të flas në një emision që shumë shpejt presi ta realizoj. Qartë. Po tutorët mediatik janë tutorët më të frikshëm dhe tutorët mediatik janë me emër dhe me mbiemër. Shpresoj shumë që të jetë vërtet lajmi që shtatori këto tutor do t'i marrin, t'i përplasin, t'i marrin në pyetje. Se realisht është e frikshme. Ka denuncime? Sipas informacioneve që unë kam, po. Dhe është në 2 nga këta tutor mediatik janë xhana hetim dhe pritet në shtator thirrja e tyreve për të marrë në pyetje pranë SPAK. Njëri madje ka një skem të mirë organizuar të lançimit dhe më pas përdorjes nëpër pika të ndryshme jashtë televizionit për të thithur klientelin dhe për të pasur më pas atë që kanë ato një one night stand kundrejt pagesës. Eldon Tozaj, shumë faleminderit që ishe me ne, shumë faleminderit për kohën dhe faleminderit shumë për gjitha ftesën edhe pravaskena që tregon. Ju kërkoj ndjes për mbase drejt për drejtësinë time, po. Jo të lutem. Ne këtë e vlerësojmë. Ndaj këtu. Faleminderit. Faleminderit, gjithë mirat.